Dalin fotot. Kjo është mamia e cila nuk i mbjetoi dot COVID-19. COVID-19 i ka marrë jetën një mamie në Elbasan. Viktima është shtetasja Majlinda Iliriani, vetëm 50 vjeç. Majlinda ushtronte profesionin e mamis pranë Spitalit Rajonal të Qarkut të Elbasanit me një eksperiencë 30 vjeçare. Ndarja nga jeta e kolegjes sonë është një humbje e madhe jo vetëm për familjarët e saj, por edhe për kolegët dhe nanat e reja që ajo i shërbeu me devotshmëri dhe profesionalizëm. Në emër të Urdhrit të Infermierit të Shqipërisë ju shprehim ngushëllimet e sinqerta. Njofton në Facebook Urdhri i Infermierit të Shqipërisë. Majlinda Iliriani ishte infektuar me COVID-19 së bashku me nënën e saj. Të dyja ishin në intubim, ndërkohë që nëna e saj fatmirësisht ka shpëtuar, po ashtu me COVID-19 ka qenë dhe bashorti i saj. Thank you.